kaluar dhe rishkues për shëndetje, do t'jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita Televizion. Ju njohim me zhvillimet e ditës. Kreu i grupit parlamentar Partisë Socialiste Tauland Balla ka paralajmëruar shkarkimin e presidentit të Republikës Ilir Meta. Me anë të një postimi të bërë në rrjetin social Facebook, Balla shkruan se me Metën nuk i dihet e si i ka lëshuar pëllumbat. Balla shkruan gjithashtu se në momentin që të mbaroj procesi numërimit të votave, do të bëjnë gati letrat e pensionit të tij në mënyrë që të piraki me çifteli në gjirin e lalësit. Partia Socialiste do të nisë anën procedurat për shkarkimin e presidentit të vendit Ilir Meta. Burimet nga mazhoranca bëjnë të ditur se në fillimin e javës së ardhshme, Partia Socialiste do të bëjë gati letrat për shkarkimin e Ilir Meta nga posti i kreut të shtetit. Ndërkohë, në një postim në rrjetin social Twitter, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla deklaroi se askush s'ka pritur të mbajë fjalën për dorëheqjen e presidentit Ilir Meta. Me baba dri dhe liken, çuditen vetëm ata që se kuptojnë akoma që i ka lëshuar pullumbat përfundimisht. Askush s'ka pritur të mbaj fjalën për dorëheqje, por ja të mbaroj procesin numërimit dhe t'ja bëjmë gati letrat e pensionit të pira ki me qifteli me Saliun ke azili i Lalzit. Ndërsa më herët, në përmjet një postimi në rrjetin social Facebook, zëdhënësi i kreut të shtetit, la të kuptohet se Meta do t'i shkoj deri në fund mandatit të presidentit që i përket data 24 korrik 2022 dhe më pas pikërisht ditën kur mbaron mandati i tij. A i do t'i bashkohet LSI-s. Kjo nuk është nisma e pare Parti Socialiste për shkarkimin e presidentit Ilir Meta nga posti. Hera e parë, kur Partia Socialiste kërkoj shkarkimin e Metës, ishte pas vendimit të ti për të shfuqizuar dekretin e datës së zgjedhjeve vendore të 30 qërshorit 2019. E ndërsa zëdhënësi i presidentit Ilir Meta Titi Blushi ka njoftuar se kreu i shtetit nuk do dorëhiqej nga posti ashtu siç premtoi para zgjedhjeve. Blushi ka bërë me dije se presidenti Ilir Meta në 24 korrik të vitit që vjen do të bashkohet strukturave të lëvizjes socialiste për integrim e cila shkrijuar prej tij 16 vite më parë. Ndër të tjera, në njoftimin e bërë nga presidenca bëhet me dije se do të çojë deri në fund mandatin e tij si kryetar shteti dhe më pas do të rikthehet në politikë. Presidenti i vendit Ilir Meta do t'i rikthehet lëvizje socialiste për integrim, por me 24 korrik 2022, kërish ditën kur zyrtarisht i madhëron dhe mandati për president. Në respekt të sakrificave për demokracinë që ka bërë lëvizja socialiste për integrim, presidenti njofton të gjithë antarët dhe simpatizantët e saj se me 24 korrik 2022 do të rikthehet për të marrë kartën e antarësisë LSI-s dhe do t'i bashkohet përpjekjeve të rive dhe të rejave për Shqipërinë e shqiptarëve, kur anë zëdhënësi presidentit nuk lë jashtë vëmendjes së ndjesëm publike që kryetaria e lëvizjes socialiste për integrim bëri në daljen e parë pas humbjes së thellë të zgjedhjeve me vetëm 4 mandate të fituara nga 19 që kishte në zgjedhjet parlamentare të 2017-s. Presidenti e falenderon për reflektimin e saj lidhur me lënjën e mandateve dhe bojkotin e zgjedhjeve vendore që e mbifuqizuan pushtetin e kryeministrit dhe i lecuan bërjen e shumë ligjeve korruptive me porosi dhe me interese vetëm të oligarkëve dhe blerjes së zgjedhjeve. Presidenti Meta vlerëson fushatën ndershme dhe model të LSI-s dhe sidomos rreth 110.000 qytetarëve, cilët i rezistuan presionit të mafias, bandave, diskriminimit mediatik, survejimit dhe presioneve policore. Presidenti Meta shpreh kriqardhjen për tjetërsimin masiv të votave, por kjo ishte e pritshme, por më tepër që nuk u morën masat e duhura për parandalimin e këtij krimi të rëndësishëm, thuhet më tej në reagim. Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Unika Kuremadhi faturoi humbje në zgjedhjet të LSI strategjisë së gabuar të ndjekur prej saj që nisi me djegjen e mandateve e përfunduar me mosmarrveshjen e zgjedhjeve lokale të 2019-s. Kuremadhi kërkoi falje bashkëshortit të saj dhe një herë shkreu të shtetit Ilir Meta që la mandatet e deputetëve në vitin 2019. Kuremadhi hodhi akuza se Lëvizja Socialiste për Integrim janë rrumbyer mandatet për pak vota, ndërsa e ka cilësuar të gjithë procesin zgjedhor një manipulim industrial. Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Unika Kuremadhi ka analizuar tkurrjen e partisë së saj në zgjedhjet parlamentare të 25 prillit. Në një konferencë për shtyp nga Selia e LSI-s, Kuremadhi tha se kishte ndjekur një strategji të gabuar, duke justifikuar kështu humbjen e 10 mandateve në krahasim me vitin 2017. Duke filluar që nga djegja e mandateve, mosmarrja pjesë në zgjedhjet lokale,
gjë që në mënyrë të qëllimshme i dham dashje pa dashje të gjitha pushtetet në dorë Edi Ramës, bandave dhe oligarkëve për të tjetërsuar që nga kushtetuta për të vazhduar në rrëmbimin dhe grabitjen e pronave të shqiptarëve, për të dhënë shansin dhe mundësinë jo për të bler 4 vitet e ardhshme me 500 euro votën, po për të bler 100 vitet e ardhshme me 500 euro votën. Kjo gjë dhe koha dhe ky rezultat tregoi që shqetësimi presidentit Republikës ishte i drejtë për këtë situatë në të cilën ne gjendemi sot. Prandaj duaj që dhe në emër të Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe timin personal t'i kërkoj falje për këtë çast, për këtë veprim dhe për këtë qëndrim i cili nuk solli gjë tjetër vetëse 70% rrëmbimin dhe fitoren e zgjedhjeve nga bandat kriminale dhe nga oligarkët. Si pas kryemadhit, nuk duhet të kishte djegur mandatet dhe të bojkotonin zgjedhjet lokale, duke dhënë të drejtë presidentit Ilir Meta, po ashtu numri 1 i DSI-s nuk e la fjalimin e parë pas daljes e rezultateve dhe pa një falendërim i cili u drejtua bandave kriminale, oligarkëve dhe presidentit serb Aleksandar Vučić. Së pari dua të uroj fitoren e oligarkëve dhe bandave, sepse ata janë fituesit e vërtetë, të zgjedhjeve që sa po kaluan dhe ata janë të parët që duhen uruar. Së dyti, uroj presidentin Vučić për sondazhet e sakta që dha për zgjedhjet në Shqipëri. Kryemadhi mes emocionesh foli dhe për tradhti dhe zhgënjim për shifrat. Kryetarja e LSI-s tha se në momentin kur ka parë shifrat u zhgënjye, si dhe u shpreh se tradhtia më e madhe vjen nga tre mandatet e Korçës, Beratit dhe Durrësit. Tradhëtia më e madhe vjen në tre mandatet e Beratit, të Korçës dhe të Durrësit, ku mandatet të cilat i janë grabitur Lëvizje Socialiste për Integrim për të nxjerë Edi Ramën në Durrës. Pra, për 140 vota i hiqet mandati LSI-s dhe i jepet Edi Ramës, pra e kuptoni simbolikën e rëndësishme, për 150 vota i hiqet mandati e Ndrit Brahimllarit dhe i jepet Niko Peleshit, e kuptoni simbolikën, dhe tjetërsohet rezultati për 30 vota në qindën e sekondës, duke i hequr mandatin Ardit Çelës dhe duke ja dhënë Blendi Klosit. Prandaj, kjo është tradhtia më e madhe vetëm në tre mandate pa llogaritur në gjithë procesin zgjedhor. Prandaj, numëruesët tan, komisionerët tan, të vazhdojnë betejën deri në fund. Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Ilirian Celibashi në një deklaratë për mediat tha se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk do të lejojë tetërsimin e votave nga njëri kandidat në një kandidat tjetër gjatë procesit të numërimit. Celibashi tha se për sa i përket kërkesës që Lëvizja Socialiste për Integrim dhe Partia Demokratike dhe subjekte të tjera zgjedhori kanë dërguar për të marrë pamjet filmike, janë në proces shqyrtimi. Ilirian Celibashi, kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, deklaroi sot se pjesëmarrja në zgjedhje është 46.32%. Celibashi tha se pjesëmarrja e grave ka qenë e lartë, gjithashtu ai tregoi se është kërkuar një verifikim i pamjeve filmike nga disa subjekte politike që kërkojnë të shohin numërimin e votave. Tashmë që është mbyllur plotësisht procesi i nxjerrës rezultatit për partitë politike dhe koalicionet për 5199 qendra votimi. Në lidhje me pjesëmarrjen, shifrat janë këto. Pra, ky është shifrat që do të prezantoj më poshtë, janë shifrat të cilat janë bazuar në tabelat e rezultateve ose në proces verbale të mbylljes së votimit nga komisionet e qendrave të votimit. Dhe si pas tyre, janë pjesëmarrja në përqindje është 26.32%, nga këto 27.66% është pjesëmarrja e grave dhe 52.34% nga totali pjesëmarrjes, pra nga 26.32% janë burra. Ka patur disa kërkesa nga institucione dhe
subjekte zgjedhore për të marrë pamje filmike të procesit të numërimit të fletëve të votimit gjatë nxjerrjes rezultatit për partitë politike dhe koalicionet. Ka kërkuar Komisariati Policisë numër 1, Komisariati Policisë numër 2, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim kanë kërkuar gjithashtu pamjet filmike të vendit numërimit të votave dhe të qendrave të votimit. Jemi në proces të vlerësimit të këtyre kërkesave. Siribashi ka deklaruar gjithashtu sot se procesi zgjedhor është drejt fundit. Siribashi tha se nuk ka probleme të mëdha, ndërsa konfirmoi se vijon numërimi për kandidatët. Ka shkuar ashtu sikur se janë përcaktuar rregullat në kodin zgjedhor dhe në aktet që ka miratuar Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, por janë raportuar problematika në fakt në disa vende të numërimit të votave, ku antarë të grupeve të numërimit, por edhe komisioner, duket që nuk janë duke i ndjekur ato procedurat në lidhje me vlerësimin e fletëve të votimit sipas atyre përcaktimeve që ka bërë kodi zgjedhor dhe aktet në ligjore të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kemi dërguar në këto VNV përfaqësues të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, inspektorë, të cilët kanë komunikuar me anëtarët e KZZ-s për të bërë ato qartësimet e dura kur ka qenë rasti në lidhje me procedurat që duhet të ndiqen për mënyrat e vlerësimit të fletëve të votimit. Pas Partisë Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim ka kërkuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve kopje të materialit elektronik të qendrave të votimit. Në shkresën dërguar kryekomisionerit Ilirian Celibashi, LSI-a kërkon me urgjencë kopje të pamjeve filmike dhe të pajisjes së identifikimit elektronik. Dy kryetarët e opozitës së bashkuar që i dhanë besimin simbolikisht para zgjedhjeve se do të hynë në koalicion pas 25 prillit, një zëri folën për proces të parregullt zgjedhor. Edhe Lulë Zimbasha edhe Monika Kuremadhi pretendojnë se vota është i tërsuar. Mesazhi publik pas humbjes i Lulë Zimbashës të martën në mbrëmje ishte paqartë. Monika Kuremadhi në fakt tha se djegja e mandateve dhe braktisja e zgjedhjeve lokale në 2019 ishte një strategji e gabuar, ai sa i kërkoi ndjes publikisht bashkëshortit president. Pra, opozita do tjetë në parlament edhe nga aty pritet të zhvillojë betejën e saj mbi procesin e 25 prillit. Se si do tjetë kjo betejë opozitës në zgjedhje, liderët nuk dhanë detaje, por si Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim hapin e parë patën me një kërkesë drejtuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të marrë në dorë pamjet filmike të procesit zgjedhor. Po doja kërkoj pamjet filmike të qendrave të votimit dhe të numërimit, pasi gjithë procesi është monitoruar me kamera nga Komisioni Qendror Zgjedhor, ashtu si kundër kërkoi edhe të dhënat e rumbulluara nga identifikimi biometrik që u bën në të gjithë Shqipërinë, por edhe të atyre që u identifikuan manualisht në zonat ku pajisja elektronike nuk funksionoi, me pretendimin e parregullësive të konstatuara nga numëruesit e vëzhguesit e partive në terren. Dhe Lëvizja Socialiste për Integrim një ditë pas Partisë Demokratike ju drejtua me një kërkesë zyrtare Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kandidatja e Partisë Socialiste për deputete Ermonela Fela i ka dërguar një kërkesë kreut të Komisionit Qendror Zgjedhor. Ajo kërkon pamjet filmike të qarkut të Tiranë. Deri më tani Fela i numëron 80 vota nga 68 kuti të hapura. Në total janë 1243 kuti për të numëruar. Këto vota janë të papërfillshëm në fakt për të siguruar një mandat. Kandidatja e Partisë Socialiste Ermonela Fela i ka kërkuar Komisionit Qendror Zgjedhor që t'i dorëzoj pamjet filmike të qendrave të numërimit të votave për qarkun e Tiranës. Fela i është drejtuar saktësisht kreut të Komisionit Qendror Zgjedhor Ilirian Celibashi për pamjet filmike. Më herët, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim i kërkuan gjithashtu KQZ-s pamjet filmike të qendrave të votimit dhe çdo pamje tjetër që lidhet me procesin e 25 prillit. Me pretendimin e paprekullsive të konstatuara nga numëruesit dhe vëzhguesit e partive në terren. Një ditë pas Partisë Demokratike, edhe Lëvizja Socialiste për Integrim, e cila ka marrë vetëm 4 mandate, i kërkoi Komisionit Qendror të Zgjedhjeve t'i vënë në dispozicion sa më shpejt e të mundur pamjet filmike në 5199 qendrat e votimit, me pretendimin e paprekullsive të konstatuara nga numëruesit dhe vëzhguesit. Monika Kuremadhi kërkoi pamjet filmike të
qendrave të votimit në rang vendi dhe një kopje të materialit elektoral të pajisjes e identifikimit biometrik, duke mos kërkuar kamerat e procesit të numërimit. Deri më tani, filaj numëron 80 vota nga 68 kuti të hapura. Në total janë 1.223 kuti për të numëruar. Të vota në fakt janë të papërfillshme për të siguruar një mandat. Kandidati për deputeti Partisë Demokratike Edi Paloka ka dalë ditën e sotme në një konferencë për mediat aty ku shpreh se Partia Demokratike do të luftojë çdo ditë për të mbrojtur demokracinë. Paloka ka komentuar gjithashtu edhe incidenti mes Ferdinand Xhaferra dhe ish-kryebashkiakut Vangjush Dako dje në qytetin e Durrësit ku pati sharje fyerje godite me shishe uji. Paloka tha se Dako figuron në listën e Departamentit të Shtetit Amerikan si figura më e korruptuar që është e lidhur me krimin në Shqipëri. Kandidati për deputeti Partisë Demokratike Edi Paloka ka folur nga Durrësi për incidentin e ndodhur ditën e djeshme në Pallatin e Sportit mes ish-kryebashkiakut Vangjush Dako dhe kandidatit për deputet Partisë Demokratike Ferdinand Xhaferraj. Paloka shprehet se Dako është padur në ngrada nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe e cilëson si figurën më të korruptuar dhe të lidhur me krimin në Shqipëri. Si figura më e korruptuar dhe e lidhur me krimin në Shqipëri, provokoi dije dhe fe fyu kryetarin e Partisë Demokratike në Durrës, zotin Ferdinand Xhaferri. Ngjarja ndodhi në ambientet e Pallatit Sportit, në ku numëroheshin votat e KZAZ-s numër 21 në Durrës. I shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Dako nuk ka hezituar asnjë moment të tregoi se është ai kryetari real i Partisë Socialiste për zgjedhjet në Durrës. Sot, fryma e ndryshimit në fakt është më e madhe se asnjëherë. Ne jemi të fortë dhe të vendosur që me vendosmëri të luftojmë çdo ditë për të mbrojtur demokracinë dhe për të sjellë së bashku një të ardhme më të mirë për vendin tonë. Ne do të vazhdojmë, luftojmë, derisa demokracia triumfoj. Prokuroria e posaçme e njohur ndryshe dhe si SPA ka sekuestruar pasurinë e tre ish-gjyqtarëve të shkarkuar nga procesi i vettingut KOM-PAR. Fatos Lulo, Bashkim Dedja dhe Shkëlzem Selimi janë shkarkuar për deklarim të rrem të pasurive, ndërsa tani më SPAK ka kërkuar sekuestro, ndërsa nga ana tjetër GKK ka sekuestruar pasurinë e tyre deri në përfundim të përmbajtjes së tyre me drejtësinë. Gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka pranuar kërkesën e SPAK-ut dhe ka sekuestruar pasurinë e ish-kryetarit të gjykatës kushtetuese Bashkim Dedja dhe ish-gjyqtarit Fatos Lulo. Pasuria i është sekuestruar edhe Shkëlzen Selimit, ish antar i gjykatës së lartë. Pak zbuloi nga hetimi penal të dhëna që ish-gjyqtarët kishin në pronësi pasuri të paluajtshme, të cilat nuk i justifikonin me burime të lishme apo pasuri që i kanë fshehur. GKK-ja ka pranuar kërkesën në SPAK-ut dhe ka vendosur sekuestro mbi pasurinë në zotrim të shtetasit Fatos Lulo me sipërfaqe 172 metër katrorë dhojit njësi dyqan e ndodhur në rrugën e Durrësit Tiranë. Pa ashtu që KKO, pasi ka pranuar kërkesën e SPAK-ut, ka vendosur sekuestro mbi pasurinë në zotrim të shtetasit Bashkim Dedja e llojit apartament në sipërfaqe 60 metër katrorë e ndodhur në zonën Kryemëdhenj, njësia administrative Golem Kavaj. Ndërkohë që Shkëlqim Selimi ish gjyqtar në gjykatën lart, i është sekuestruar 50% e pasurisë së llojit trual 432 metër katror dhe objekt 132.25 metër katror karburant pikë tregtimit me vendodhje shëtitore Lungomare Vlor në pronësi të shtetasit Shkëlzen Selimi. Pasuria e llojit trual me sipërfaqe 2400 metër katror, pasuri e përbërë nga Bashkim Pasurishë ndodhur në Jonufër Vlor në pronësi të shtetasit Kujtim Selimi. 55% e pasurisë së llojit trual me sipërfaqe 764 metër katror edhe godin me sipërfaqe 57 metër katror karburant ndodhur në rrugën transballkanike Vlor në pronësi të shtetasit Kujtim Selimi.
Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë Luigi Soreka dhe ambasadori amerikan në Shqipëri Yuri Kim e kanë përshëndetur sekuestrimin e pasurive për rishqyrtarin Fatos Lulo, Bashkim Dedja dhe Shkëlqen Selimi. Sipas Sorekos, ky është një hap që tregon se SPAK është duke ndjekur detyrat e tij për të luftuar korrupsionin, ndërsa Kim nënvizon se reforma në drejtësi nuk do të jetë shpejt, e lehtë dhe përsosur, por po ecën përpara hap pas hapi. Lajmi mirë sot nga gjykata speciale e cila ka pranuar kërkesën e SPO-s për të sekuestruar tre ish-gjyqtarë të kushtetueses dhe gjykatës së lartë, të cilët shkarkohen nga vettingu. Një hap tjetër që tregon SPAK është duke ndjekur detyrat e tij për të luftuar korrupsionin. Reforma e drejtësisë vazhdon. Ambasadori amerikan në Shqipëri Yuri Kim ka përshëndetur gjithashtu sekuestrën e pasurive të Fatos Lulos, ish-gjyqtar në gjykatën kushtetuese, Bashkim Dedja, ish-kryetar në gjykatën kushtetuese dhe Shkëlqen Selimi, ish-gjyqtar në gjykatën e lartë, të cilët nuk justifikonin me burime të lishme pasurinë e tyre. Kim nënvizon se reforma në drejtësi nuk do të jetë thjeshtë, e lehtë ose e përsosur, por po ecën përpara hap pas hapi. Gjykata speciale pranoi kërkesën e SPAK-ut për sekuestrimin e pasurive të dy ish-gjyqtarëve, të gjykatës kushtetuese dhe një ish-gjyqtari të gjykatës së lartë, të cilët do shtuan të verifikonin burimin e pasurisë së tyre. Reforma në drejtësi nuk do të jetë shpejt, e lehtë ose e përsosur, por po ecën përpara hap pas hapi, ruan ambasadori amerikan Yuri Kim. Ditën e sotme, GKK-ja ka pranuar kërkesën e SPAK-ut për vendosur sekuestrën mbi pasurinë e tre gjyqtarëve të shkarkuar nga vettingu, Fatos Lulo, Bashkim Dedja dhe Shkëlqen Selimi. Të tre janë shkarkuar për deklarim të rremtë të pasurive, ndërsa tani më SPAK ka vendosur sekuestrën mbi pasuritë e tyre deri në përfundimin e përballjes së tyre me drejtësinë. Ecime të tjera informacione vijon të jetë rënë situata e COVID-19 në vëndit tonë. Ministria Shëndetësisë bën me dije në komunikimin e përditshëm se situata është rënë dhe i bën thirrje qytetarëve të marrin masa perëndeluese anti-COVID. Në komunikimin e fundit me mediat, Ministria ka bërë të ditur gjendjen aktuale në spitalet COVID. Prej ditësh, Ministria e Shëndetësisë ka raportuar shifra në rënje nga COVID-19. Bilanci për 24 orët e fundit u paraqit me 3 humbje jetë nga virusi, duke çuar kështu në total numrin e viktimave që nga fillimi i pandemisë në 2386. Bëhet fjalë për 3 qytetarë, një nga Tirana, një nga Berati dhe një nga Korça, të moshave 65 deri në 84 vjeç. Në 24 orë nga 2258 estime të kryera, kanë rezultuar pozitiv 123 qytetarë. Rastet pozitive më së shumtë të identifikuan në këto bashki: 32 raste të reja në Tiranë, 9 raste në Fier, 8 raste në Sarandë, 7 raste në Gjirokastër dhe 5 raste në Durrës, Korçë, Lushnjë. Ministria informoi gjithashtu se në spitalet COVID në Tiranë dhe në 3 spitalet rajonale aktualisht po marrin trajtim 122 pacientë. 14 paraqiten në terapi intensive, nga të cilët 3 pacientë janë të intubuar. Në 24 orët e fundit janë shëruar nga virusi dhe 724 qytetar, duke çuar numrin e të shëruarve në 107887 që nga fillimi i epidemisë. Shqipëria ka aktualisht 20586 vatra aktive të virusit, ndërsa rastet pozitive në total numërohen tashmë 130859. Shko në 2153 numri total i viktimave nga koronavirusi në Kosovë pasi në 24 orët e fundit u konfirmua se dhe 5 qytetarë të infektuar nuk kanë mundur të fitojnë betejën me virusin. Bëhet fjalë për një qytetar në Kamenicë, Malishev, Mitrovicë, Prishtinë dhe Vushtri, të cilët kanë qenë të moshës 57 deri në 84 vjeç. Gjatë 24 orëve të fundit, nga 3104 testime të kryera në total, janë regjistruar 327 qytetarë mbartë të virusit. Komunat e cilësuara si vatrat e infeksionit janë Prishtina me 62 raste të reja, Podujeva 32 raste, Mitrovica 31 raste, Peja me 21 raste, Gjilani 18 raste, Gjakova 16 raste, Fushkosova dhe Prizreni me nga 15 raste. Gjatë 24 orëve të fundit, sipas autoriteteve shëndetësore, janë shëruar 508 pacient nga virusi, duke çuar në total numrin e të shëruarve deri më tani në 93.079. Kosova ka aktualisht 9.485 vatra aktive të virusit, ndërkohë që rastet pozitive në total numërohen tashmë 104.717.
Një aksident ka ndodhur në kryeqytet ditën e sotme ku ka mbetur e plagosur një grua. Sipas informacioneve, në aksidenti ndodhi në zonën e Mistomanes në rrugën Besim Alla, ku një automjet ka përplasur një grua kalimtare. Më pas shoferi, sipas dëshmitarve, rreth 17 vjeç, doli nga automjeti dhe u largua me vrap. Policia ka identifikuar drejtuesin dhe po punon për zbardhjen e plotë ngjarjes. Grua është dërguar në spital nën kujdesin e mjekëve, jashtë rrezikut për jetën. Grupi i hetimor ndodhet në vendngjarje dhe po punon për sqarimin e rrethanave të aksidentit. 32 vjeçari Arben Mema banues në kombinat i cili terrorizoi banorët mesditën e 25 prillit duke tentuar të shtyp në sheshin Skënderbej është lënë në burg nga gjykata e Tiranës. Arben Mema akuzohet për tentativë vrasje, prodhim dhe shitje lëndëve narkotike dhe për shkatërim prone. Mema ishte në gjendje të dehur dhe i droguar pasi në automjetin e tij janë gjetur edhe disa doza të lëndës narkotike. Ndërsa para se të futej në shesh, ai ka përplasur edhe disa automjete të tjera. Gata e Tiranës ka lënë në burg 32 vjeçarin Arben Mema, i cili rrezikoi jetën e qytetarëve me 25 prill duke hyrë mespërmes sheshit Skënderbej. Në sallën e gjyqit, Arben Mema ka deklaruar se manovrat me makinë nuk i ka bërë me të keq dhe se i është kthyer makina sa majtas djathtas. Po ashtu, ai ka thënë se ende nuk i ka dalë pia. Arben Mema akuzohet për tentativë vrasjeje, prodhim dhe shitje të lëndëve narkotike, si dhe për shkatrim prone. Në fjalën e tij, Mema tha se ende nuk i ka dalë pia pasi ditën e incidentit kishte konsumuar alkol dhe lëndë narkotike. Më ka dalë ende pia, se bëra me të keq. Do ikja djathtas, më kthye makina majtas, më doli makina jashtë kontrollit, është shprehur Mema. Mema u fut në ditën me makinë në sheshin Skënderbej duke terrorizuar qytetarët. Ai u ndalua nga qytetarët, cilët ishin në shesh. Videoja nga momenti kur Mema u fut në makinë pranë tendave të vaksinimit u shpërmbda më një herë në media, dhe bëri bujë të madhe në mediat ndërkombëtare. Iriu ka qenë i arrestuar më parë edhe për tre vepra penale, si tentativë vrasje në rrethana cilësuese, prodhim dhe shitje narkotikësh dhe drejtim të automjetit në mënyrë pa rregull. Fatmirësisht, kjo ngjarje u neutralizua në kohë pa shkaktuar pasoja, fal 22 vjeçarit Klodian Elqeni, i cili bëri një veprim heroik, duke ju afruar automjetit të agresorit dhe goditja të me shqelë në fytyrë, ndërsa tha për mediat se bëri këtë veprim pasi mendoi se bëhej fjalë për një akt terrorist. E cime të tjera informacione kalojmë në zhvillimet nga rajoni. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti nisi sot takimet zyrtare në Bruksel në udhëtimin e tij të parë që kur mori mandatin në krye të qeverisë. Vëmendja më e madhe megjithatë pritet që të jetë për temat siç janë procesi i vaksinimit, ku Kosova ka probleme serioze me sigurimin e vaksinave deri tash dhe Bashkimi Evropian planifikon të ndihmojë sikurse edhe për përgatitjen për vazhdimin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti të mërkurën nis takimet zyrtare në Bruksel në udhëtimin e tij të parë prej kur mori mandatin në krye të qeverisë pas zgjedhjeve të 14 shkurtit. Në delegacion me kryeministrin janë edhe dy zëvendëskryeministra. Kurti së pari do të ketë takim me kryeministrin e Belgjikës Alexander De Croon, për të vazhduar më pas me takimet në Komisionin Europian. Më 28 prill, Kurti do të ketë kryesisht takime me komisionerë të fushave që janë më pak politike, por që mbulojnë sektor për të cilët Komisioni Europian beson se ka rëndësi edhe për Kosovën. Delegacioni i Kosovës pritet që të takohet të mërkurën edhe me komisionerin Europian për bujqësi dhe zhvillim rural Janusz Wojciechowski, atë për drejtësi Dieter Reinders, Komisioneren për Energji Kadri Simons, për Ekonomi dhe Financa Paolo Gentioli dhe nënkryetarin ekzekutiv të Komisionit Europian për Ekonomi Valdis Dombrovskis. Gjatë ditës Kurti pritet të takoj edhe presidentin e Parlamentit Europian David Sassoli. Të njëjtën ndërkaq, ai do të ketë takimet me presidenten e Komisionit Europian Ursula von der Leyen dhe me përfaqësuesin e lartë për politikë të jashtme dhe siguri Joseph Borrell. Kurti takimi me presidentin e Këshillit Europian Charles Michel e ka zhvilluar në mënyrë virtuale të martën pasi ai është dashur të shkojë në një udhëtim jashtë shtetit me urgjencë. Kurti do të ketë takim gjatë vizitës në Bruksel dhe me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg. Edhe burimet e BE-s pohojnë se kjo vizitë ka një agjendë të ngjeshur dhe takime për të diskutuar shumë tema e jo vetëm ato të karakterit politik.
Bashkëpunimi i Kosovës me Komisionin Europian në fushat e bujqësisë, zhvillimit rural, energjisë, ekonomisë dhe financave vlerësohet si mundësi për të nxitur investime dhe përmirësuar jetën e qytetarëve. Kosova, sipas raporteve të progresit të Komisionit Europian, në shumë prej këtyre fushave ka ngjecje të mëdha dhe BE pret që qeveria të ketë më shumë vëmendje për të shënuar progres. Vëmendja më e madhe, megjithatë, pritet të jetë për tema siç janë ndihma në procesin e vaksinimit, ku Kosova ka problem serioz me sigurimin e vaksimave deri tash dhe BE planifikon të ndihmojë, sikur edhe në përgatitjet për vazhdimin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Të mërkurën në mbrëmje, Kurti do të ketë edhe një darkë me përfaqësuesin e posaçëm të BE-s për dialog Miroslav Lajçak. Më herët gjatë javës, zyrtarët e lartë të BE-s për vazhdimin e dialogut kanë biseduar edhe me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. E madje përfaqësuesi i lartë Josep Borrell ka përmendur edhe datën e 11 maj si ditë e caktuar për takimin Kurti Vučić. Qeveria e Kosovës ka mohuar se është dakorduar një datë të tillë. Ndërkohë në BE kanë sqaruar se ajo është vetëm një datë e mundshme dhe se po punohet për të caktuar një datë për takimin e tyre. Pas ambasadorit gjerman në Prishtinë, edhe Ministria e Punëve të Jashtme të Gjermanisë ka reaguar ndaj lajmeve për të ashquajturën non-paper në cilën po flitet në mediat kosovare, duke theksuar se ajo nuk rrjell nga pena e qeverisë gjermane, thuhet në një reagim të Ministrisë së Punëve të Jashtme në Berlin. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, tha se non-papers nuk kanë përbrënda ide destabilizuese për rajonin ton dhe në fakt ajo ka vetëm një burim si pasaj Serbia. Diplomatët e Gjermanisë dhe Francës mohuan të martën të kenë hartuar ndonjë dokument për rrugën e mbylljes së procesit të bisedimit ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Dokumenti që publikua fillimisht në gazetën Koha Ditore dhe më pas edhe në media të tjera në Kosovë flet për themelimin e një distrikti autonom në veriun e Kosovës, si dhe që Kosova dhe Serbia të njohin tërësinë tokësore dhe sovranitetin e njëra tjetrës. Në dokument mes tjera thuhet se kishta ortodokse serbe do të ketë status të privilegjuar, ndërsa Serbia pas ratifikimit të marrëveshjes ligjërisht detyruese nuk do të pengojë antarësimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare dhe rajonale. Sipas Kohës Ditore, dokumenti jo formal non-paper pretendohet se është përgatitur nga Gjermania dhe Franca, si një nismë për përmbylljen e bisedimeve Kosovë-Serbi. Gazeta shkroi se nuk ka mundur të konfirmoj vërtetësinë e dokumentit, por disa diplomat pak a shumë kanë konfirmuar se pikat që pengohen në të janë në përputhje me ato që pritet të diskutohen në dialog. Por të martën, ambasadori gjerman në Kosovë, John Rode, shkroi në rrjetet sociale se i ashquajtur non-paper franko-gjerman i publikuar nga Koha Ditore është lajm i rre. Mund të ketë dokument, por sigurisht që nuk është franko-gjerman. Ne e përkrajmë plotësisht dialogun e udhëhequr nga Bashkimi Evropian dhe Miroslav Lajçak, siç e theksoi përsëri ministri i jashtëm i Gjermanisë Heiko Maas. Të njëjtën e kaluar në Prishtinë, shkroi ai. Bashkimi Evropian dhe dokumenti i pretenduar nuk paraqet qëndrimin e BE-s dhe zyrtarët në Bruksel nuk kanë marrë as parë një dokument të tillë. Në Beograd, presidenti serb Aleksandar Vučić tha se dokumentin e ka hartuar dikush që është shumë i mençur. Ka gjëra të cilat do ju kishin pëlqyer serbëve, por aty është edhe një gjë, të pranohet pavarësia e Kosovës, e që është shumë e keqe për serbët, tha ai. Të martën brama, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani tha se non-papers që kanë përbrënda ide destabilizuese për rajonin ton e kanë vetëm një burim serbin. Në një postim në rrjetet sociale, ai shkroi se kjo është strategji e vjetër e Serbisë, e përsëritur tani me qëllim që një qasje e tillë të normalizohet e të bëhet pjesë e debatit të përditshëm. Kërkesë kjo e rrezikshme dhe destabilizuese e saj, por edhe Rusisë, prandaj të mos e bim në kurthin e tillë, të kemi besim në aleatët tanë, por mbi të gjitha të kemi besim në vetvete. Non-papers të tillë lëre që refuzohen nga ana jonë, por as nuk do të mund të përcaktojnë veprimet tona e as mbarvajtjen e dialogut, shkroi mes tjerësh presidentja Osmani. Të nderuar të rishikues, kemi mbritur në fund të edicionit informativ për ditën e sotme. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj, ne do të takohemi në edicione të tjera. Deri atëherë, kalofshi të mirë dhe mirë takofshi.